s'është vetëm puna ke kondit. Pranverën e ardhshme, Thumana do të ketë përfunduar së rindërtuari. Këtë konsiderojmë zonë zhvillimi, këtu nisim me qendrën, evitojmë të rindërtojmë aty ku janë ndërmarrë. Kryeministri premtoi banorëve që janë dëmtuar banesat nga tërmeti 26 nëntorit se shtëpitë do t'i kenë gati. Brenda pranverës ardhshme, këtu do shihni shtëpinë. Një fond i konsiderueshëm është mbledhur nga donacionet vetëm për Thumanën. Në këtë zonë, kryeministri premtoi dhe rindërtimin e infrastrukturës, shkollës dhe qendrës shëndetësore. A lavoro adesso.